Drejtori ekzekutiv i kompanisë Coding Dojo, Richard Wang, e vizitoi Tiranën ku u takua me studentë dhe përfaqësues të kompanive që kanë përparësi themelore zhvillimin teknologjik. Ai thotë se qëllimi është që të përgatiten një brez koduesish në fusha si zhvillim webi, siguria kibernetike, shkencat e të dhënave, specialist për cilët Shqipëria ka nevojë tani dhe do të ketë nevojë edhe për më shumë në të ardhmen. I think there is just a lot of energy within Albania with the young people who are hungry. Nëse në Shqipëri rinia ka shumë energji dhe është e hetur të mësojë të rejat e shkencës. Ne jemi këtu prej 2 vjetësh dhe kemi trajnuar afro 100 persona që të përshtaten me këtë industri bashkëkohore për nevojat e vendit. Krahas së Shqipërisë në këtë rajon kompania ka partner edhe në Kosovë, thot zoti Wang. Një prej kompanive që ofron zhvillimin e teknologjisë prej 2 vjetësh në Shqipëri është edhe kompania Sisal Albania. Irma Sheqi, një nga përfaqësuesit e kompanisë në këto takime, thotë se puna online zbut emigrimin e të rinjve dhe u siguron atyre paga shumë të mira për kushtet e Shqipërisë. Të rinjt duke u zhvillu në këto hapa gjigant, domethënë ato po na ikin, pra po na ikin jashtë Shqipërisë sepse edhe bota okay po afron. Por nga ana tjetër po mundohemi që të mbajmë sepse të punuarit edhe remote edhe në vendin e tyre, domethënë kjo krijon edhe një comfort zone, domethënë edhe për të rinjt. Angela Riska ka studiuar në Universitetin e Tiranës në shkencat e natyrës për matematikë të aplikuar. Ajo ka ndjekur për 3 muaj akademitë e kodimit pranë kompanisë Betaplan. Kodimi besoj se është ardhmja. Është ardhmja jo vetëm e Shqipërisë, po e gjithë botës. Edhe për të rinjt është një mundësi shumë e mirë, është një mundësi shumë e mirë për të gjetur punë, për të zhvilluar veten, për të njohur njerëz të rinj, të jep edhe mundësi që ti duke qenë në Shqipëri të punosh për një kompani jashtë ose të lëvizësh në vende të ndryshme. Dhoma amerikane e tregtisë në Shqipëri diskutoi në një takim me drejtuesin e kompanisë Coding Dojo mbi riaftësimin dhe trajnimin e forcës punëtore për një realitet të ri post-pandemik. I think my main message is that we are in the fourth industrial revolution, which is a digital economy. Mesazhi im kryesor është se tani ne jemi në revolucionin e katërt industrial. Kjo po sjell më shumë zhvillime në ekonomi. Secila kompani prodhuese ka nevojë tani për specialistë që njohin kompjuterat, internetin, shërbimet elektronike, sigurinë dhe mbrojtjen e të dhënave. Ndaj po bëhet për herë më shumë e nevojshme që njerëzit të kuptojnë kodimin, këtë gjuhë të re të zhvillimit dhe ta mësojnë ta përdorin atë, thot zoti Wang. Shqipëria po përpiqet të lërë pas prapambetjen dhe izolimin ku e zhyti diktatura komuniste për afro gjysmë shekulli, ndërsa të rinjt po studiojnë aktualizmin e teknologjisë reja që të përshtaten me tregun e punës ku dalin kërkesa për herë më shumë të veçanta për kualifikimet e punonjësve. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.